Ky pushtet është pushtet i shkeljeve ligjore dhe i ngeljeve kushtetuese. Po i përmendim vetëm disa nga ligjet e miratura në kuvendin e Kosovës, që janë dërguar dhe shqyrtuar në gjykatën kushtetuese, e me që rast edhe njëherë u dëshmua se ky pushtet din vetëm të shkel kushtetute. Shkelja parë ndodhi gjatë kohës e pandemisë COVID-19. Shkelja dytë ishte po ashtu të bënte me pandemin COVID-19, ku atakuan vendimet e qeverisë Kurti për vendosjen e karantinës dhe kundërvajtjen ndaj atyre që nuk respektuan rregullat anti-Covid. Shkelja e tretë e kushtetutës u kryen nga ministri Arsimit Arberije Nagalci. Shkelja e katërt, në mars të vitit 2023, gjykata kushtetuese gjeti se ministra e drejtësisë Albolena Haxheu e ka shkelur kushtetutën. Dhe për çka? E shpalli antikushtetues ligjin për këshillin prokuror. Antarët e kësaj qeverie tashme janë shkelës sërik të ligjit dhe kushtetutës. Ky pushtet ka hyrë në histori të keqe për shkeljet e ligjit dhe kushtetutës së Republikës së Kosovës. Ky pushtet ka hyrë në histori për të keq kur ka bërë thirrje për ligjet të cilat që mos të nënshtrohen vlerësimit nga gjykata kushtetuese. Gati gjysma e ekipit qeveresës kanë marrë karton të kuq nga gjykata kushtetuese e Republikës së Kosovës. Në vend që të përjashtohen nga ekipi qeveresës, ata mbrohen e çmohen nga i pari i tyre. Nga i pari që sa ishte në opozit, thoshte se kush e shkel ligjin është kriminal, ndërsa kush e shkel kushtetutën është super kriminal. Dje, gjykata kushtetuese i dha një karton të kuq pushtetit absolut. Dje fitoi drejtësia, fitoi kushtetueshmëria, fitoi sundimi i ligjit, fitoi secili zyrtar publik, fitoi administrata e shtetit. Të nderuar përfaqësues të mediave, zyrtarët publik në secilin institucion qendror të shtetit janë në presion të madh nga partia në pushtet. Presion që të vendosin kundërshtim me ligjin për procese populiste të partisë në pushtet. Kjo qeverisje çdo ditë në secilin fush po merr kartonat kuq dhe dje mori një karton të kuq nga gjykata kushtetuese dhe do të marr edhe plot të tillë në ditët e vijim derisa kjo qeverisje është në detyrë. Kjo qeverisje antikushtetuese duhet të shkojë në shtëpi, ndaj edhe sot në mënyrë simbolike nga Lidhja Demokratike e Kosovës ja japim një karton të kuq. Kjo tërheqje shihet si një lojë e dytë e Kurtit në raport me dështimin e tij në procesin e dialogut dhe rënjes së tij në Gratskën e Aleksandër Vučićit. Asgjë më shumë dhe asgjë më pak, fatkeqësisht. E shohim si tendencë për hapësirë opozitare, ne e kemi rolin ton opozitare dhe partijak, e kemi agendën ton programore dhe politike, i shpalosim të gjetërat, tentojmë që t'japin versione më të mira edhe gjatë kësaj qeverisje për këtë qeveri, besa në dhemi partijet që la edukujem të gjithë, duke përfshirë edhe partijet opozitare,